Ti ike nga Shqipëria në 2018, e nise rrugëtimin në Kroaci, pastaj lartë më lartë. E mendoje do një herë që do arrije majet? Me them drejtën në fillimet e mia, jo që mund të arrija këtu ku jam, po ka mundësi akoma për më mirë për të arritur akoma më lartë. Po kam qenë rrugës për Kroaci, në ato momente kam besuar shumë të vetja ime, dhe me është dashur të punoj shumë që të arrij këtu ku jam sot. Kujtja dedikon ti suksesit? Gjithë që dini historinë time, kemi emigruar në Greqi dhe ka pasur shumë sakrifica, dhe normal që gjithë suksesit time dedikoj familjes time, të cilët kanë ndajtur pranë me në shumë momente. Po edhe tani edhe bardhës, normal. Normal. Çfarë veshtërsish ke hasur në rrugëtimin tënd? Me them drejtën, kam pasur shumë vështirësi pasi që dim ku kam qenë në Shqipëri. Nuk ka qenë shumë mirë zhvilluar futbolli, apo nuk e pas shumë mundësi për të kaluar jashtë shtetit, pasi edhe ne nuk kemi pasur mundësi që të emigrojmë në shtete tjera. Pasi ka qenë lejushme që është sot me 3 mujor që mund të krijojnë dhe prova. Po më është dashur që të punoj, të lëndrën tim me futbollin, të punoj edhe mos të stëvitem. Aha, çfarë punësh bëje? Unë si gjithë shqiptarët që bëjnë në një shtetë të uaj. Se kur je emigrant duhet punosh dy fishi tjerëve që se ke dhe familjen, mendon për familjen ato momente, nuk mund mendosh më për rëndrat e tua, po për dëshirat e tua. Për të mbështetur familjen tënde. Patjetër.